Edisoni është 27 vjeç dhe ka qenë nxënës i arsimit special. Prej një viti, ai është pjesë e grupit të vullnetarëve të qendrës Horizont, ku po merr eksperiencat e reja. Si për shembull në kuzhinë, duke ndihmuar shokët në vështirësi, ose në aktivitetin e popshtarisë. Ndonjëherë me grupin e vullnetarëve del edhe për kafe ose shëtitje në qytet. Gjatë këtij viti, Edisoni ka zhvilluar pasionin e rrobaqepsisë. Për këtë ka ndjekur një kurs të formimit profesional, ku është pajisur me një certifikat. Çdo mëngjes ndjek këtë pasion në një fabrikë xhinsesh. Dhe pas dite vjen sërish në qendrën Horizont. Në orën 12 Edisoni kthehet në qendër për drekën. Në tavolinën e tij tregon kujdes dhe vëmendje për fëmijët e vegjël. Pas ditën, ai ja dedikon aktiviteteve të ndryshme. Kërkon të stimuloj vullnetarët dhe mbel në rrobaqepsi, por ndonjëherë humbet edhe durimin. Merr pjesë edhe në laboratorin e zbukëtarisë, ku ka përmirësuar saktësinë. Ose kryen aktivitete me materiale të riciklushme. Në orën 16, Edisoni shkon dhe vazhdon aktivitetin tek qendra sociale Murialdo. Në qendrën sociale Murialdo takohet me shokët për të biseduar dhe ndihmon animatorët në aktivitetet e tjera krijuese. Edisoni përfaqëson rastin e parë të integrimit, jo vetëm social, por mbi të gjitha në kontekstin e punës jashtë qendrës Horizont, integrimit në jetë.